Një vit nga parlamentaret e 2025-s dhe kur Komisioni i posaçëm i reformës zgjedhore nuk po hedh asnjë hap, Ilirian Celibashi kërkon politikës të përmbush detyrimet e saj. Në letrën drejtuar kryetarëve të partive politike si pikë të parë, krau i KQZ-s vë vendimin e gjykatës kushtetuese, që shfuqizon Harrisin si mekanizëm. Pra në 2025-n partitë politike duhet të hyjnë në garë me lista të hapura për kandidatët për deputet. Shfuqizimi krijon një boshllëk në rregullin për shpërndarjen e mandateve të deputetit të fituar nga një parti apo koalicion partish pjesëmarrëse në zgjedhje. Po aq vota e diasporës rrezikon të mos realizohet për herë të dytë, pas përfundimit të afatit të vendosur nga kushtetuesja. Qeveria dhe opozita ende nuk janë ulur në tryezën e zgjedhores për të përgatitur bazën ligjore që i jep mundësi shqiptarëve që jetojnë jashtë të votojnë nga aty ku jetojnë. Votimi nga jashtë nuk do të mund të realizohet nëse Kuvendi i Shqipërisë nuk do të plotësojë boshllëqet në kodin zgjedhor në lidhje me këtë votim të evidentuara nga gjykata kushtetuese. Përgatitja për zhvillimin për herë të parë e votimit nga jashtë kërkon kohë, e cila minimalisht nuk mund të jetë më pak se një vit. Përveç detyrimeve të përcaktuara nga gjykata kushtetuese, Ilirian Celibashi kërkon që partitë politike të vendosin edhe për administratën zgjedhore, nëse do të vazhdojë të jetë vetëm politike, apo sipas rekomandimit të ODIR të ndahet mes përfaqësuesve të partive dhe Komisionit Qendror të Zgjedhjeve. Në letën drejtuar Edi Ramës, sekretari i PS-s, Lulzim Bashës, sekretari i PD-s dhe kryetarëve të partive të tjera të vogla, krau i KQZ-s shkruan se zgjidhje ligjore kërkon shfrytëzimin e rritjeve sociale në fushat elektorale, financimi i partive apo zgjerimi i votimit elektronik.